Elita reagon për herë të parë pas akuzimeve që janë bërë Gjikos. Çfarë do të ndodhë? Elita Rudi do të jetë gjithmonë krah bashkëshortit të saj dhe do ta mbështesë atë. Gjiko, emri I vërtet I tij është Azdren Gjikolli, ka qenë gjithë këto kohë në qendër të vëmendjes pas një vajze pa njohur për publikun shqiptar. E akuzon për mashtrim dhe për abuzim seksual vite më parë. Edhe pse çështja ka disa ditë që po qarkullon, Elita ka zgjedhur të hesht. Gjatë kësaj periudhe, ajo nuk ka bërë asnjë postim në rrjetet sociale rreth kësaj çështje. Sot ka publikuar një video me Gjikon ku shihen bashkë në makinë teksa I puth dorën. Në këtë mënyrë, ajo ka treguar gjithë mbështetjen e saj për partnerin dhe si shumëzon me zero të gjitha akuzat në drejtim të tij.